Të hënë në Prishtinë është promovuar libri dë vëllimësh, ilegalja shqiptare e para se e rënimit të Jugoslavis nga Instituti për Trashigmi Shpirtrore Kulturore të Shqiptarve në, shko, në Shkop e në fakt këj promovim është bërë në Institutin Albanologjik të Prishtinës. e kam në si që sot për këtë liber, do të flasë me Jusen Matoshi nga Instituti Albanologjik në Prishtinë. Mërmën gjazë, zoti Matoshi, Bilemesh, falem derit shumë që ardhët, pritut më zhru sot, mirë më shnit. Mirë më nëgjesi, juve, shikuzve uh, jo e rda me knashësi, se do flasim për një uh, botim interesant që besoj se i intereson edhe opinioni shkencor për opinioni të gjerë. Në fakt në këtë liber ka shumë dokumente sekretit të Jugoslavis. Po, është të vërtet, uh, vëllim përmbanë Dhe dhe të dhonat organeve të hetimit e të survejimit të Jugoslavis për periudën 1910-1987 dhe ka në fokus organizatat e fsheta dhe tare shqiptare ose organizatat ilegale si që quajnë ata të kësaj periudë dhe gjithve përntarët të kësaj periudë. Pra, vlimi botuat për hertë parë, materialet e këti vlimi janë materialet që botuat për hertë parë, dhe ka një rëndësit veçant nga që ndëshmojnë për historiku në organizimit të levizjes adetare shqiptare në atë periud dhe për pjesmarsit e sajnë të të, të, të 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 gjitha janë nga këndvështrimi i organeve të pushtetit atë hershëm Jugoslavë, dokumenti është përgadit nga Ministrija Punët Mërshme të Jugoslavis, ka qenë top sekret, dohet një materiali cili ka qarkulluar uhum. atë botë vetëm për nevojat e brendshme të aparatit aparat shtetëror së Jugoslav, uhum. dhe naturisht në të ka një numër të madhë dhe anash qoftë për organizatet adetare, qoftë për veprimtarët e saj, për të bërgosit politikë, për të ata që ishin të përndjekur për migracionin politikë shqiptarë e kështë të marat. Zotë i këto janë disa nga dokumentet si që thashtë të shërbimeve të Jugoslavis, por nga kosh në fakt janë siguruar dë, nga UDB janë atë ko? Atëherë, Jugoslavia ka pasur një sistem shumë të të zgjeruar të mledhës informacionit lidhur me veçmas lidhur me organizatat adetarë shqiptare, të cilat shqete një rëzik të madhë, dhe e, si duket në përmjet bashkëpuntorve të ndryshem që i ka pasë që i ka qdo shërbim sekret i shtetit, i kanë mledhur dhe kanë hartuar një raport të, të përgjithshëm dhe një analiz që është bo gjithë një dokumentacioni, e, do të thotë gjitha mekanizmat e Ministrisë Punët Mërënshme, Federative, e ato Republikani Krajnore, kanë qenë të fokusuara në mledhin dhe në Uh, si me thonë, përgaditje në këti materiali. Uh, ky material ka egzistuar gjithmonë, mirë po kolegë tonë nga shkupit, cilë të meritojnë respekt veçanë. Po, pasi që uh, i ga marrë një kosh shumë e gjatë, të po, risa i kam përmledhur këtë liber që me s'jelë dy vëllemë është ashtë të qërë. Shpari që. duat i përgëzoj për faktin po, se kanë kan bërë një punë vërtit madhe që të gjenë gjithë këtë material dhe të asilin në kone sot me dhe të dëshmojnë në mënyrë autentike për dëdhonat ose kanë të vështrimin e organeve i Vëslave në raport me, me organizatat të dëtare shqiptare, kolegët Skëndar Asani, Sevdajl Demiri, Milen Fetaj dhe Besnik Rameti, kanë bërë një punë vërtet të admirushme, cila do të shërbej edhe historiografi sonë, po përgjësisht edhe të ardhme sonë lidhur me organizimin e këtyre strukturave adetare, nga që jo rralë dhe përflitën gjëra cilat nëjhere shkojnë për tezë vërtetës, jo rralë në kemi pasë rrasën të kur kër tazëmë qendrat e ndryshme arkivore dhe shërbimet aktualit shteteve fëqinje edhe i kanë modifikuar, i kanë ndryshuar këto dëna, prandaj është për ti respektuar dhe është për ti falenderuar në mënyrë shtesë këta përgatitës cilët, nuk kanë zgjedhur në i qendrë tjetër përveç se arkivin shtetëror të Kroacisë, do më në Zagrebit, ku kredibiliteti i këti dokumenti ka qenë me i madhe mundësia ndërhyrjes me vogël. Pra ndaj, fjallë është për një dokument autentik, fjallë është për një dokument që i ka rezistuar ndërhyrjeve të kohës sotme. Po në fakt si ka rrje dhe këllibër, duke ditur që thash ka dokumentet të shërbimeve të sekrete, e në fakt që mbajnë firme në sekretariatit federativ të punve të brendshme të vitit 1980 dhe në vitit 1986. Êshtë, uh, si që thash ma erët, është në detyren e organove kompetente që lidhur me uh, organizatat caktuara cilat në atë kove pranen jash ligjeve të shtetit Jugoslav dhe që kishin në synim në fokus të tyre që shqiptare, do të të si të themi shqerimin e viseve shqiptare dhe bile dhe disa prej tyre dhe bashkimin me shtetin amë Republikën Populore Socialiste Shqipërisë, atër si quaj, të përcileshin dhe të, të, të survejoshin. Do më thonë, për masat e këti dokumenti janë vërtet gjigante, sepse është një dokument me më, më shumë se 500 faqe, ndërka të ka të dhona për 152 organizata adetare shqiptare, cilat nëjhere në emërtimin këto që është edhe mund të mos qenë prezentu sakt si duhet për shkakt për këthimi që i, i, i kanë bërë nëjhere të drejt për drejt e nëjhere të pasakt, Po është të rëndësishme që Në bëhet fjalë për 152 organizatat dëtare dhe për 1720 veprimtarë që vepranin në kuadrët të tyre. Naturisht, këtë organizatat dëtare, si pas dokumente, shtërjeshen në gjitha visër shqiptare në Jugoslavi, nuk e filuar nga Macedonia lindore dheri në Tivar dhe nga pjesa veriore Kosovës dheri në Jugun e Saj, ma një edhe në Preshevë, Bujanos, Medvegj, Ulqinë, t'i varë e kështu me rratë. Pra, e, dokumenti është një paracitje e përgjithshme e veprimtarisë organizatave adetare të cilat survejoshin dhe spionoshin nga organet e shtetit në atë ku. Dhe e, për të i kësaj, ka dhe të dhëna për të e, përndjekurit shqiptar në armatën popullore të Jugoslavijës, ashtu që ujtër atërë, armatë populore, e, për dënimet e tyre, për dënimet e ushtarve të oficerve, dhe këto procese janë ngritë gjitha në Jugoslavis, jo e të në hapsirën etnike shqiptare. Dhe një qështje tjetër që po kështu është me interes që përmban këtë dokument është edhe migracioni politikë shqiptarë, dhe më thënë, kur them për migracionin politikë, kam parasysh atë pjesë migracionit, atë dëtarë shqiptarë që vepronte në përëndimin shtetë ndryshmet botës, dhe edhe për këto organizatë, dhe për këta veprimtarë, këj dokument për mbanë dhona të saktuara. Dhona të saktuara në fakt duhet të jetë ndoshta në nësirtarin e librave të gjdo kujt, e sidomos edhe ndoshta edhe të historianve. Por gjatë kohë sa të hënën kur ka qenë dhe promovimi i librit dy vëllemësh, përveç historianve kush mori tjetër pjesë edhe a kishtë ndoshta pjesë marrës edhe të rinë që ndoshta interesohen më shumë për këtë periut, se përmendet që në këtë liber është edhe një pjesë e Kosovës, veri o i saj. Uh, Gjithësë si, piesë marja ishte e knaqme. Tani, në marë parasysh momente që kalonë Kosova, ne nuk është se patëm personalitetet të, të institucionale, po uh, përgjësisht veprimtar, pjesëtarë të të organizatave që janë gjallende, po edhe studiues edhe të rinjë, kështë e në mesin e pjesmarzve, organizimi u bën nga Instituti Albanë në Logik, Instituti dhe Shëshia Levizia, por naturisht fjallet që u thanë dhe vlerësimet që u bën, besoj kras përorimit marëshëm shkup tjenë një bazë mirë dhe tjenë edhe një nëzitje për ledzusit e zakonshëm dhe ledzusit profesional pa. për historiografinë shqiptare që të merën me këtë dokument, që t'i këthejnë këti dokumenti, sepse është burim autentik i kanë vështrimit Jugoslav në organizatat adhëtarë shqiptare. Zutim ato, shëndoshta dhe gjatë bisedis, kërë në kini pasë edhe me autorët e librit, do shta sa ka qenë vështirë për t'i grumbulluar të, të gjitha këto këtë dokumente, kur dhije që marrë shumë kohë, e që ka të bëjë për një periudë, ndo ndoshta më shumë se 60 vjetë prej kur ka qenë. Tuk e ditur së është prej vitë, jo, në fakt Po, uh, 20 vjetë. 20 vjetë, po, 20 vjetë më falë. Êshtë... Tuk ashtë... e ditur 20 vjetë nuk jam pak edhe që për të mgrumbulluar ndo është ta. Gjithësësi e, është një punë shumë e vështirë, është një punë po. të themi e lëllshme dhe sfiduse, e, madje unë besoj që E, kolegët kanë pasë dhe mështetje edhe më të gjerë, do më thonë, shëqërore institucionale, pa. politike, që të arrinë, të sigurojnë këto dosja autentike, mm -hmm. për ndryshe është bukur fështirë, sepse bat fjalë për dokumentet cilat kanë qenë top sekret dhe cilat, jo, drejtë cilat nuk mund vijet letë. Po, pa. si do qoftë, mendoj se të gjithë ka një merit që tani ne, Lidhur ma atë periull, kemi një dëshmi të qartë historike se qëfar ka ndodhur, kush kanë qenë aktorët kryesor, kush kanë qenë, cilat kanë qenë organizatat adhëtarë shqiptare, pjestarët e tyre, dhe naturisht edhe veprimet represive të pushtetit Jugoslav edhe ndaj tyre. Me një fjalë, që të rrit një rezultati madhë, kërkohet një punë e madhë e mundimshme, Pjesa me madhe e dokumentit është në gjuën originali, do më në gjuën sërbëkrati. Po se që po, është, është në gjuën originali, rrëzisha mi o përpytin. Dhe, dhe një vetëm, kën... vetëm të këvlimit po, dytë, ku është bë që... analiza, uh -huh. analizën e kanë përkëthyër kolegët nga shkupi, dhe mendoj që kanë bë po, mirë që e kanë dhonë si të përkëthyër, sepse ajo është esenca e kretë këti raporti, e kretë këti, raport, kret këti dokumenti, dhe në menoj edhe para ata që sot nuk e zotrojnë gjuhën sërbokrate, nga këvëllimi dy që është pak më i vogël, mund të kuptojnë esencen e këti dokumenti. Oke, okay, edhe mund të marrëm më shumë informacion nëse si shtatë është në gjuhën sërbokrate, por për kretë shikua si tanë, ku mund të gjenë librin që ndoshta të blenë, ose të marrën, ose pjeshtë të ledzojnë këtë librë që duhet të ledzojnë në pakt? Pa për tjetër, përshka kësë që... historisë dëvendit kam shpejt shumë që kolen nga shkupit të asë jelën shpejt, ata ka një den që të botojnë edhe një njëzet vëllimet këtila, tani pa. me, me, me materiale për qështje ma specifike të këtila. Me që jam këtu, në du të eksoj edhe, edhe faktin që edhe Instituti Albanë para 4 vite është ka botuar një dokument të Sekretariatit Federativ të Jurës Padencës, që është dokument i vitit 1989, në cilin ofrohen dhona për gjithë bërgosurit politikë një Jugoslavijë. Jugoslavijë atëherë kishte 277 bërgosur politik, nga ciltë 225 ishin shqiptarë, do 89% të të bërgosurve politik një Jugoslavijë, 20 milion që ishin shqiptarë. Shqiptarët mërën pjesë në atë në Vetëm vetëme 7%, ndërka që barën e represionit politik e kishin të shpërndarë me 89%. Pra, të përndjekur politik, në vitet të dhjeta në Jugoslavi, edhe nga këtë dokument, edhe nga dokumenti që kemi votuar ne, del t'jen ekskluzivisht shqiptarët. Pra, nga këto dy dokumente në gjerën për fundimet se kombi maj robruar në Jugoslavi ishën shqiptarët. Dhe se kombi i cili vepronte mësë shumë të politikisht kunder asaj Jugoslavi ishën shqiptarët. Rëndaj them se me drejt kolekt e kanë qujtur uh, ilegale shqiptare, ose organizatatatatare shqiptare, si që preferojt i quaj, si pararenës e të rënjimit ose qëkatrimit ju oslavis. Por, por në 17 vjetore në themelimit të Institutit Albanologjik, që në fakt nëse nuk a bëjë është në qërshor të këti viti, po. kini menduar të asjel në ndonjë, ndonjë libër, uh, ose po sepse është një vit jubilar. Ne po është nëjmë si vjetë 70 vjetore në themelimit të Institutit Albanologjik, që në fakt, është edhe institucioni i par parë albanologjik në mbarë hapsirën shqiptare, me dedikim specifik albanologjin, mm -hmm. dhe institucioni i parë shkencori themeluar në Kosovë në vitin 1953. Për këtë 70 vjetorë, ne kemi para parë një konferenës të madhe shkencore që do të madhe nga 19 dërë 22 qashorë në Prishtinë në kuadrë të aktivitetit tonë tradicional konferenësës java e lëbanologjisë i kushtohet 70 vjetorit, dhe deri tani kemi vendosur të botojmë katalogën e gjitha botimeve të institutit Albanologjik. Pjale është për një katalog që do të përmbohaj më shumë se 730 vëllimet ndryshme, me revista shkencore, me monografi, përmbledhje materialisht Albanologjike, e kështu me radhë, cilat do të jenë kuadrat një vëllimi dhe si një dokument, asë si një dëshmi e kësaj punë e 7-të vjeqarët institut të albanëve. Sot i nëse nuk keni me shtu diqka, a i këshim përfunduar të intervjise që do të akua me besoj prapë në qërëshor uh, në 70 të vjetorën e themelimit të institutit të albanëve. Jo, në vetëm Prishtin. duat ju falenderoj që u kujtuat për këtë aktivitet vërtet të rëndësishëm që u mbajt para në Prishtinë, Ju falendroj edhe për interesimin që keni për të përcjellë punë e Institut e dhe Logik dhe se jenit mirësa ordur gjithmonë. Ju falem në e shumë. Falem dirit shumë juve. Eshim pra me dritorin e Institutit Albanologjik në Prishtime të cilin folio më rrethë promovimit të librit që është bërë të hënën, ilegalia shqiptare parë rëndëse e rënimit Jugoslavis që është botuar nga Institutit Rëshigimis Shpirtrore Kulturore të Shqiptarve në Shkop. E ndërka që tani do të shkoj me një material të përgaditur nga gazetaria Agenita Boja e cila në një.